Ndërtimi i një sistemi të saktë adresash dhe të digitalizuar do të jetë në fokus të punës së Ministrisë së Brendshme dhe asaj të çështjeve vendore. Gjatë një takimi me përfaqësues vendor dhe zyrës së gjendjes civile në qytetin e Durrësit, Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri u shpreh se faza e dytë e projektit për regjistrimin e integruar të adresave të shtetasve shqiptar parashikon që punonjësit e zyrave të gjendjes civile të zbarkojnë në terren dhe të bëjnë një riverifikim të adresave. Ne na duhet që zyrat e gjendjes civile në çdo njësi, zyrat e urbanistikës në çdo njësi, pushteti vendor së bashku me prefektin dhe çdo instancë pushtetit qendror të ndihmojë që shtetasit, qytetarët në qarkun e Durrësit posaçërisht të jenë të gjithë të regjistruar dhe të gjithë të kenë jo vetëm të dhënat e regjistrit civil, por edhe të dhënat e adresës. Kjo do të shtojë mundësinë që qeverisja vendore, pushteti qendror të shërbejë këtyre qytetarëve. Tahiri evidentoi se ndër vite është propaganduar për regjistrat e integruar të adresave, teksa theksoi se i kanë gjetur regjistrat e gjendjes civile në një database pa asnjë element sigurie. Zoti na ka ruajtur deri më sot që nuk ka ndodhur ndonjë fatkeqësi me databazën e regjistrave të gjendjes civile në Shqipëri. Se imagjinoni një kompjuter që mund të kishte një problem çfarëdo, dhe ne do ishim shteti i vetëm në botë që nuk do kishte më asnjë regjistër për të gjallët dhe për të vdekurit në këtë vend. Do ishim pa histori. Do ishim shtet pa popull, me njerëz po pa popull. I pranishëm në këtë takim ka qenë edhe ministri i shtetit për çështjet vendore Blendi Çuçi, i cili tha se sistemi i plotë i adresave është mjaft i rëndësishëm, pasi për shkak të mungesës së adresave në gjithë vendin, taksa e pasurisë mbledhet vetëm në nivelin 17%. Duke njohur gjatë edhe mirë çështjet e pushtetit vendor, mendoj që burimi kryesor për të krijuar një pavarësi të ardhurash dhe një diskrecion pastaj për shpenzime brenda qeverisjes vendore mbetet, është dhe mbetet taksa e pronës, e pasurisë. Të gjithë punonjësit e gjendjes civile tashmë do të dalin në terren për verifikimin e të dhënave dhe regjistrimin e adresave, e më pas ato do të hidhen në sistem.